A. Aktori Donald Veshaj, cilë është pjesë e reality showit Big Brother VIP, rezulton të jetë person apo emri më i kërkuar sot për sot në Shqipëri. Eksperienca e tij ka më shumë se 60 ditë. Flasim për Donald Veshaj, aktorin dhe moderatorin shqiptar, i cili po pëlqejet shumë nga publiku. Madje javë më parë, Donaldi është përgjithur edhe i preferuar e i tyre. Big Brother i ka plecuar dëshiren ati duke intervistuar për herë të parë, Arbanën. E për ta bërë këtë, Donaldi është larguar nga shtëpia edhe ka shkuar në studio tek Arbana.